Dorothy Hofner nga Chicago supere moshuara e cila në moshën 104 vjeçare, fluturoi me parashut dhe përpak hyri në rekordet botrore Guinness si personi më i vjetër. Sipas një miku të ngushtë Hofnet, ajo u gjet e vdekur mëngjesin e së anës së kaluar nga stafi në azilin e të moshuarve të Brookdale Lake View. Dorothy me sa duket vdiq në gjumë të dielën brëma. Infermieri Joe Conant tha se e moshuara kishte energji të maniqme dhe mbeti e preth në mendjen e saj. Ajo ishte e palodhur, nuk ishte dikush që merrte një sy gjumë pas dite, ose nuk u shfaq në ndonjë ngjarje, dark apo ndonjë gjë tjetër. Ajo ishte gjithmonë aty e pranishme, ajo vazhdoi gjithmonë, tha ai.